Çdo sen e ka softwarein e vet, sistemin e vet. Njeri e ka sistemin e vet. Kur ta nxjesh pi sistemi, atëherë ti e shef se mundohet njeriu me bëj diçka çka nuk i përket. Andaj ti i gjen krejt çka janë jashtë Allahu xhelel xhelalu, jo të bindur në Allahun te bareke ve teala, e gjen për shembull se si shpikin vazhdimisht. Për shembull, mundohen mu bëj si kafsh, mundohen me ndrua çenjen. Mundohen me ndru, për shembull, pjesët e trupit. Mundohen me ndru gjinien. Mundohen me bo, për shembull, sikur që jemi sot festat të shpikura. Këtë të festat, zani që ka janë fund vitit, këtë janë për me rrejt njëriju. Hajtë, gëzoju pak. E dim që ki me shku në zarë, po hajtë do ditë që ka ke me që të dunja, qërë pak harroje zjarmin e mos njohje se qëllimi të ardhës këtë dunja. Këtë është kjo qëllimi kështu. A në dhe zërë, kur njeri ju del nga sistemi që e ka kriju Zotit e bare kjo dhe tjala, atë është farë në dhe zërë, aj nuk ecë. Andaj ti e gjenë njeri ju kur nuk është rukët Allahu gjenë gjenë. Krejt i ka si mësë me pasë kur gjo. Krejt i ka komoditetet, pasurit, kapitalet, në ndërkohaj nuk është i knast. Oshtë i mbushur në depresion, shtypje, e kështë në nga për farë asë jo dhe zërë. Sa aj nuk o të punu me sistem. Sistemi i njeri ju dhe zërë. Fitraja, natyra njeriu cila o vëzër, adhurimi Zotit. A i veç kur është të esë në adhurim të Allahu Gjellë Gjellë, a i veç ajat që atarën të manë. Të manë dale piksaj fitra. A në vëzër, e këni pa njeriu në sfar hujume e kapin prej mërzive. Shumë njeriu o vëzër, objekt për mu mërzit, objekt për mu piklu, objekt për mu dëshpruhe. Por shfar alësi o vëzër, nga se ka dal nga natërshmëria, nga se ka dal nga natërshmëria, e cila natërshmëria o vëzër? Në tërshmëria është, pra sistemi, i njeri është që ta njefë Allahu Gjellë Gjellalu, ta donata, të mirët me ta, ta përmendata, andaj Allahu këtë Kur'anën e ka qujtë dhikër. Nëse njeri u vëzërvesh duhet mjë u këthi natyres vetë, kur gjo ma tepër, duhet mjë u këthi natyres